Një kompani franceze fiton garën për ndërtimin e parkut fotovoltaik të Karavastas, më i madhi në Ballkan, me një investim prej 100 milion eurosh, ndërsa kryeministri Rama thotë se qeveria do të ndërtojë vetë hidrocentralin e Skavicës. Fondi monetar ndërkombëtar paralajmëron se recesioni ekonomik në vendet e Ballkanit, si pasojë e pandemisë, do të jetë më i rëndë se parashikimet. FMN kërkon nga qeveri të marrin masa për uljen e borxhit publik. Qendra spitalore universitare Nën Tereza është epiqendra e re e koronavirusit. Një infermiere rezulton se ka infektuar 9 mjek dhe 4 pacient. 21 raste të reja të zbuluar në 24 orët e fundit janë të gjitha në Tiranë. Partia Socialiste është gati të bëjë lëshime për kolegjin zgjedhor dhe depolitizimin e administratës zgjedhore. Damian Gjiknuri thot për televizionin Klan se ndryshimi i sistemit është jashtë diskutimit, pasi koha është e pamjaftueshme. Lëvizja vetëvendosje do të protestojë nesër kur gjykata kushtetuese të jap vendimin mbi mandatimin e Abdullah Hotit për kryeministër. Ramush Haradinaj thotë se nëse mandati do të ligjërohet, qeveria e re mund të formohet brenda 48 orësh. Ju përshëndes të gjithë dhe mirë se vini në TV Klan. Jemi drejt për drejt në edicionin informativ të orës 15:30 minuta. Do të njemi me informacionet më kryesore deri në këtë momente. 100 milion euro ishte oferta fituese për ndërtimin e parkut diellor të Karavastas në Lushnjë gjatë ankandit ndërkombëtar të zhvilluar sot. Çmimi surprizë gati 2 fishi i pritshmërive u ofrua nga kompania franceze Voltelia, teksa për kryeministrin Edi Rama, ky është një lajm i mirë për ekonominë shqiptare. Me një çmim që ka surprizuar dhe komisionin e ofertave, kompania franceze Voltalia S është fituese e ankantit ndërkombëtar për parkun fotovoltaik të Karavastas, mes 30 kompanive që shfaqën interes. Çmimi tavani vendosur nga Ministria e Energjetikës ishte 55 euro, por oferta e bërë këtë të mërkur ishte 24,89 euro për megavat, shumë larg kjo dhe pritshmërisë së qeverisë. 24,89 euro për megavat. Ky nuk është thjesht lajm, pra që sot u përmbyll me sukses, por ky është një çmim rekord, besoj unë, për gjitha parqet energjetike. Pritshmëria jonë ishte shumë larg këtij rezultati. Është një çmim fantastik. Investimi prej 100 milion eurosh në zonën e Karavastas për ndërtimin e një parku diellor me fuqi prej 140 megawatt, më i madhi në Ballkan, për kryeministrin Edi Rama është një lajm i mirë për ekonominë shqiptare. Është një augur fantastik që e fillojmë me një aktor gëzon një prestigj, duke i dhënë kështu kësaj pjese të sistemit një besueshmëri të lartë. Kryeministri lajmëroi se qeveria ka vendosur të ndërtojë me financat e buxhetit të shtetit dhe hidrocentralin e Skavicës, një projekt i premtuar nga të gjitha qeveritë shqiptare. Më shpejt do të dalim në një proces tjetër projektimi dhe ndërtimi i hidrocentralit të Skavicës. Kemi vendosur që të ndërtojmë forcat tona. 100% shteti. Ky është ankandi i dytë që realizohet në prodhimin e energjisë së rinovueshme nga dielli. I pari është fituar nga kompania India Power në Akërni të Vlorës. Shqipëria ka më shumë se 90% të burimeve të prodhimit të energjisë nga uji. Fondi monetar ndërkombëtar thotë se ekonomia vendeve të Ballkanit do të pësojë me shumë gjasa recesion më të madh nga sa ishte parashikuar në muajin maj. Ndërkohë, rikëmbja ekonomike pritet të jetë graduale dhe ngadalt. Fondi monetar ndërkombëtar vlerëson se rënja ekonomike e vendeve të Ballkanit do jetë më e lartë se vlerësimet që u bën në muajin prill, kohë kur shumë qeveri aplikuan për të marrë kredinë e linjës së shpejtë të financimit. Në një intervistë të përfaqësuesit për Europën Jean-Kis Martin, të botuar në faqen e FMN-s, thuhet se tkurrja e aktivitetit ekonomik do të ndiqet nga një rikëmbje graduale dhe jo e plot në vitet që vijnë pas. Ndikimi i plotë i krizës mbetet shumë i paqartë. Vlerësimet për rritjen ekonomike të bëra gjatë kohës së aktivizimit të instrumentit të financimit të shpejtë do të mbeten njësoj edhe në gjysmën tjetër të këtij viti, por duket se impakti i COVID-19 në rritjen ekonomike do të jetë më i rëndë se sa e menduam në prill. Paketat financiare për të zbutur impaktin e krizës në të gjitha vendet e Ballkanit janë më të ulta se në të gjitha ekonomitë e zhvilluara dhe hapësirat fiskale për paketa të tilla kërcënojnë qeveritë për një hapje më të kujdesshme në mënyrë që të eliminohet rreziku i rikthimit të virusit, thot përfaqësuesi i fondit. Rreziku nënvizor rëndësinë e një rihapje ekonomike më të kujdesshme për të shmangur një rikthim të virusit
Në çdo rast, mbështetja fiskale për qytetarët dhe bizneset e prekur nga kriza e pandemisë duhet të jetë e targetuar, e përkohshme dhe transparente. Fondi Monetar Ndërkombëtar rekomandon që të gjitha vendet të cilat kanë rritur borxhin publik, si Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia e Veriut, të ndërmarrin politika strikte në uljen e tij në të ardhmen, ndërsa shprehet i hapur për të dhënë asistencë në këtë drejtim, si dhe në programet e rimëkëmbjes ekonomike. Këshilli mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë do të mblidhet këtë javë për të diskutuar dhe vendosur nëse do të ketë shtyrie të afatit të pagesës së kësteve të kredisë. Pas vendimit të marrë në muajin mars dhe një urdhri të përbashkët të kryeministrit dhe guvernatorit për të pezulluar pagesën e kredive për 3 muaj për individët dhe bizneset e prekura nga kriza, duhet një tjetër udhëzim për shkak se afati përfundon në fund të këtij muaji. Në bazë të deklaratës së guvernatorit të bërë në konferencën për shtyp, pritet që shtyrja të bëhet për sektorët e biznesit më të prekur nga kriza e pandemisë së Covid-19, si turizmi dhe fasonat. 750 miliardë euro ka propozuar Komisioni Evropian si ndihmë për vendet anëtare për daljen nga kriza e shkaktuar nga pandemia globale Covid-19. 750 miliardë euro është fondi që propozon Komisioni Evropian në ndihmë të secilit vend antar të Unionit për rimëkëmbjen pas dëmeve të shkaktuara nga kriza e paprecedente e koronavirusit. Nga shuma totale, 500 miliardë do të jepen si grante, ndërsa pjesa tjetër në formë kredie. Propozimin e parashtroi presidentja e Komisionit Ursula von der Leyen në një mbledhje të jashtëzakonshme të Parlamentit Evropian. Gjyrat që i kemi marrë për të sigurta po na vjen në diskutim. Asnjë prej tyre nuk mund të ndrejshet nga një vend i vetëm. Kemi një situatë që na takon të gjithëve dhe që është më e madhe se çdo kush prej nesh. Tani është momenti i Europës. Propozimi vjen pasi vende si Italia dhe Spanja, vatrat më të mëdha të pandemisë në Europë, kritikuan institucionet në Bruksel për mungesë solidariteti mes vendeve anëtare në kriza të tilla, duke vënë në pikpyetje nevojën për ekzistencën e Unionit. Megjithatë, vende si Austria, Holanda, Danimarka e Suedia e kundërshtojnë idenë e dhënies së granteve për vendet e jugut të Bashkimit Evropian, pasi sipas tyre çdo vend antar duhet ta përballojë vetë koston e rimëkëmbjes përmes kredive të buta, pavarësisht nivelit të lartë të borxheve që kanë. Paketa duhet të marrë edhe miratimin e eurodeputetëve. Kjo paketë është pjesë e ashtu quajturit buxheti përbashkët për krizën prej 1.1 triliard eurosh, ku përfshihen kredi afatgjata që do të nisin të shlyen nga 2028, brenda një periudhe prej 30 vitesh. Tirana mbetet vatra kryesore koronavirusit me 21 raste të reja të konfirmuara në 24 orët e fundit, 13 prej tyre ndodhen në QSOT, pacient dhe personel mjekësor për shkak të kontakteve që kanë patur me një infermiere e cila rezultoi pozitive vetëm 2 ditë më parë. Qendra Spitalore Universitare Nën Tereza është aktualisht vatra e re e infeksionit të COVID-19 në vend. Nga 21 rastet e reja të zbuluara në 24 orët e fundit të gjitha në Tiranë, 13 persona janë infektuar brenda QSOT-s. Janë të prekur personel shëndetësor dhe pacient, kontakte të një infermiereje rezultuar pozitiv 2 ditë më parë e infektuar jashtë spitalit. Prej tyre, 9 janë pa simptoma dhe të vetë izoluar, ndërsa 4 janë pacientët e transferuar në spitalin infektiv. Në rritje ka ardhur edhe numri i pacientëve që kanë patur nevojë për hospitalizim gjatë 24 orëve të fundit. Nga 17 pacientë që ishin të shtruar në spitalin COVID-1 një ditë më parë, sot kemi 25 pacientë. 3 prej tyre në terapi intensive. Që për i fillimit të epidemisë në vendin tonë dhe zbulimit të rastit të parë në 8 mars, 1050 persona janë infektuar nga COVID-19, 250 prej të cilëve janë ende aktiv dhe burim infeksioni. Prej 1 qershorit në Greqi do të nisë testimi në njerëz i vaksinës kundër tuberkulozit për mbrojtje ndaj koronavirusit. Është një ekip shkencëtarësh grek i cili beson se kjo vaksinë ul deri në 80% rrezikun e infektimit nga COVID-19. Vaksina BCG kundër tuberkulozit mund të ulë deri në 80% rrezikun e infektimit nga COVID-19. I këtij mendimi është profesori grek për sëmundjet infektive dhe patologjitë pranë Spitalit të Atikës, Evangelos Hiamarelos. Me kërkesë të një ekipi shkencëtarësh të drejtuar prej tij, Agjencia Kombëtare Greke e Barnave do të nisë më 1 qershor testet tek njerëzit për të provuar se sa efektive është vaksina kundër tuberkulozit në mbrojtjen ndaj COVID-19. Për mediat greke, Hiamarelos është shprehur: teksa nuk ka një vaksinë të veçantë, zhvillimi i imunitetit kolektiv mund të arrihet me vaksina që krijojnë një mburojtje të përgjithshme, siç është vaksina kundër tuberkulozit.
Profesori grek thotë se shumë raporte shkencore kanë treguar se në vende të ndryshme të botës ku vaksina BCG kundër tuberkulozit përdoret për imunizimin e popullatës, ka pasur nivele të ulta infektimi me COVID-19. Kjo është edhe arsyeja pse autoritetet shëndetësore greke kanë pranuar të kryejnë testimin e kësaj vaksine tek qytetarët e tyre. Prova do të kryhet fillimisht tek 2500 vullnetar. Rezultatet e para pritet të dalin në fund të shtatorit dhe nëse janë pozitive pritet të nisë menjëherë vaksinimi të gjithë popullatës me prioritet të moshuarit. Testime të tilla aktualisht po kryhen edhe në vende si Gjermania e Austria. Franca ndalon përdorimin e hidroksiklorokinës për kurimin e koronavirusit. Vendimi i autoriteteve shëndetësore erdhi pasi ekspertët vlerësuan se ky ilaç jo vetëm që nuk është i efektshëm, por është edhe i dëmshëm për shëndetin e pacientëve. Ilaçi antimalarje po i nështroi testeve tek njeriu për kurimin e COVID-19 me këmbguljen e profesorit francez Didier Raoul. Edhe OBSH bëri thirrje për heqjen nga përdorimi të këtij ilaçi në kurat kundër koronavirusit. Partia Socialiste është gati të bëjë lëshime për dy çështje të nxehta të reformës zgjedhore, për bërjen e kolegjit zgjedhor dhe depolitizimin e administratës. Damian Gjiknuri thot në një intervistë për televizionin Klan se ka mekanizma që opozita të ketë syrin e saj nëpër komisione, ndërsa për ndryshimin e sistemit shprehet se nuk ka kohë. Koha nuk është shqetësimi kryesor për mbylljen e draftit të reformës zgjedhore. Për Damian Gjiknurin, 31 maj është vendosur si afat për arritjen e dakordësisë mes palëve, pasi drafti përfundimtar mund të dojë edhe më shumë ditë. Edhe këto 3-4 ditë, nëse ne gjejmë dakordësinë në princip, pra, edhe qëllimi kjo është që 31 maj të kemi dakordësi politike, mund marri pak ditë më shumë. Gjiknuri në intervistën për Klan pranon se janë gati të lëshojnë penga propozimet e tyre për depolitizimin e administratës, si dhe për bërjen e kolegjit zgjedhor, në funksion kjo të arritjes së marrëveshjes. Mund të ketë hapësirë për element shtesë kontrolli, ku partitë që sot kanë akses në komisione të mund të kenë sy vesh dhe të kenë të drejta të garantuara, gjë që besoj do ta mundsonte kompromisin. Në parim, palët kanë rënë dakord për përdorimin e teknologjisë, por në zgjedhjet e 2021-shit vetëm për identifikimin e zgjedhësve dhe pilotimin në pak njësi për votimin elektronik. Në parim kemi rënë dakord për përfshirjen të identifikimit elektronik në qendrat e votimit. Deri në çmas, kjo duhet parë, se kjo do ekspertizë. Gjiknuri ripërsërit se nuk ka kohë për të ndërhyrë në kushtetutë për sistemin elektoral dhe i bën të qartë opozitës brenda parlamentit se me votat që ka nuk mund t'i imponohet partive të mëdha që aktualisht nuk e kanë agjendë këtë çështje. Sot ke një opozitë që nuk e përmend sistemin aktualisht. Partia Socialiste ose majoranca, edhe ajo nuk ka thënë se ne kemi dëshirë të ndryshojmë sistemin, por jemi të hapur dhe të flasim të fundit. Nuk mundet thjesht një grupim i vogël që në parlament, me qenë se ka disa vota, të imponojnë sistemin e tij. Nuk imponojnë sistemin. Sistemi do bëhet marrëveshje e madhe, o nuk mund të imponojnë një pakicë që dua këtë sistem. A mund të merret në konsiderat propozimi i ambasadores amerikane që rekomandon përqafimin e një sistemi danez nga Shqipëria? Vendet janë sovrane dhe kanë histori të tyre. Sa i takon kërkesës së opozitës për qeveri tranzitore përpara zgjedhjeve, Gjiknuri përsërit se kjo nuk është një çështje që është truar ndonjëherë në tryezën e Këshillit Politik, pasi shkon përtej kompetencave të kësaj strukture. Sipas tij, kjo marrëveshje mund të arrihet vetëm mes dy liderëve të mazhorancës dhe opozitës. Pas biznesit të vogël, Lulzim Basha është takuar me fermer të Rogozhinës dhe punonjës të një fabrike fason në Kruj. Kreu i opozitës ka akuzuar qeverinë se i ka braktisur shqiptarët dhe se paratë e taksapaguesve i ka çuar në xhepat e klientëve të tij. As edhe një mbështetje fare. Nga tregu agro-ushqimor i Rogozhinës, ku takua me fermer të zonës, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha akuzoi qeverinë se ka braktisur qytetarët, duke i lënë pa ndihmë ekonomike në kohë pandemie. Askush nuk ka pa as një ndihmë sy, as ndihmë financiare, as ndihmë ushqimore. Gjendja e fermerëve është rënduar. Propaganda me regji qendrore tregon një pamje të gënjeshtër, të rreme, totalisht pa lidhje me realitetin. Fermerët ju ankuan për rënje të konsumit, groposje të prodhimeve bujqësore dhe mungesë mbështetje me subvencione. Kjo është gjendje katastrofale. Bujqësia shqiptare ka 7 vjet në krizë të thellë, por këtë vit me mungesën totale të subvencioneve, me mungesën e çdo lloji interesimi dhe pakete mbështetje, situata ka kaluar dhe që mund të përshkruhet si kritike. Paratë e taksapaguesve sipas kryedemokratit nuk shkojnë për infrastrukturë dhe kanalizime në zonat rurale, por në xhepat e klientëve të kryeministrit. Vetëm tek teatri kombëtar,
duan të harxojnë 30 milionë euro të taksave tuaja, me cilat mund të kishim mbyllur komplet kanalizimet. Kjo është një Shqipëri e robëruar nga Edi Rama me 5 oligarkë. Sipas Bashës, zgjidhja për daljen nga kjo krizë ekonomike, sociale dhe politike do të vijë vetëm përmes zgjedhjeve të lira e të ndershme. Kryeministri Edi Rama dhe ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë Luigi Soreka kanë qenë së bashku në një fermë në Lushnjë për të parë nga afër investimet e financimeve të huaja në bujqësinë e vendit tonë. I shoqëruar nga ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreka, kryeministri Edi Rama ka inspektuar nga afër zhvillimin e bujqësisë dhe blegtorisë në Lushnjë. Kemi të parë në rajon për kapacitet absorbus të fondeve dhe është një volum investimi direkt për infrastrukturën në bujqësi që s'ka ndodhur kurrë më parë. Ndërsa ambasadori Soreka i ka cilësuar me rëndësi rezultatet e arritura me kontributet e Bashkimit Evropian. Është shumë e rëndësishme për mua kur shoh rezultatin konkret të kontributit që kemi dhënë ne si BE. Ne kemi bërë një fushat me i parë muajt e fundit dhe fushatën e kanë ndjekur mira e mira vetë që kanë kërkuar të bëhen pjesë e këtij investimi dhe të përfitojnë prej tij. Investimet në këtë fermë janë kryer nga financimet e Bashkimit Evropian ku po modernizohen proceset për një produkt më të sigurt në treg. Kinema Max Velo, projektuar nga arkitekti që në vitet 70 ka qelur sot dyert në Laprak. Punimet u ndoqën nga vetë Max Velo deri para 3 javësh kur ai ndroi jetë. 3 javë pasi arkitekti Max Velo u nda nga jeta, në Laprak është inauguruar kinemaja e projektuar nga ai në vitet 70 dhe që nga sot do të mbajë emrin e tij. Maxi e ndoqi këtë projekt edhe me miq italian edhe me kolegët shqiptar të punimeve të infrastrukturës, një projektim i cili rikthehet sot me këtë dinjitet, me dizajnin e Maxit, me emrin e Maxit, por edhe me shtesat e aksesorëve, pra një bizhu në zemër të Laprakës. Kryebashkiaku theksoi se me këtë investim merr më shumë formë ideja e një prej qendrave të Tiranës policentrike, ku Lapraka ka përfituar një sër investimesh. Filluam me shkollën Ahmet Gashi, pastaj me fushën sportive, pastaj Këndi Lodrave, tani kinemaja, rruga Pandit Dardha, Lord Bajroni dhe gjithë lagjet e tjera. Kinema Max Velo do të shërbejë edhe si qendër për aktivitete kulturore dhe artistike. Ajo do të vinë në ndihmë artistëve të rinj, të cilët mund t'i përdorin këto mjedise për të shfaqur prodhimet e tyre. Ky rikonstruksion u mbështet financiarisht nga qeveria shqiptare dhe ajo italiane. Policia e Durrësit ka vënë në pranga 3 të rinj, të cilët nëpërmjet klonimit të kartave bankare kanë mbledhur 84.000 euro turistëve që prenotonin hotelin në Bregdetin e Durrësit. Pas operacionit të koduar Booking, 3 të rinj tashmë përballen me akuzën e mashtrimit kompjuterik. Ekspertët e krimit kibernetik pas operacionit të koduar Booking vu në pranga 3 të rinj që përmes mashtrimit kompjuterik vodhën 84.000 euro në llogaritë bankare të turistëve të huaj që prenotonin hotele në qytetin e Durrësit. Nga hetimet e kryera dyshohet se këta persona në bashkëpunim me njëri tjetrin nëpërmjet kartave të klonuara gjatë muajve të fundit kanë mashtruar shtetas të huaj që kryenin rezervime në hotele për turizëm. Vjedhja përmes përdorimit të kartave të bankave në internet është një fenomen shqetësues. Në vendin tonë janë zbuluar disa raste të vjedhjes së kartave të bankave përmes klonimit. Autorët kryesisht përdorin sistemin skimmer duke instaluar një pajisje në bankomat që kopjon të dhënat dhe më pas klonojnë karta banke për të realizuar vjedhjen. Ndërsa për ekspertët e sigurisë së bankave, klientët e blerjeve online duhet të jenë të kujdesshëm në përdorimin e të dhënave personale, pasi mund të bien pre mashtrimeve. Inertet që kompanitë e ndërtimit hedhin në rrugë janë një shqetësim konstant në prag të sezonit turistik. Shembull konkret është ai i fshatit Prush në Tiranë, ku kompanitë e ndërtimit kanë depozituar mbetjet duke dëmtuar mjedisin. Në prag të sezonit turistik, mbetjet inerte mbeten një shqetësim i madh për ndotjen e mjedisit. Gjenden kudo, pranë akseve rrugore në zonat bregdetare, buzëluminëve apo në male. Nga fshati Prush i Tiranës, eksperti Elvis Xhaferi sqaron se kompanitë e ndërtimit veprojnë pa respektuar asnjë kriter mjedisor, ndërkohë që inertet duhet të depozitohen në lëndfille të miratuara. Preferojnë që ti janë këtu se sa ti çojnë në një lëndfill ku duhet të paguajnë për depozitimin atje. Është e drejtë sepse ligji kërkon që ndodhsi paguan dhe ai që gjeneron mbetje do të ketë një kosto. Ligji për menaxhimin e mbetjeve inerte i miratuar që në vitin 2015 jo gjithmonë zbatohet. Tu shkelet ligji për menaxhimin e integruar të mbetjeve dhe normalisht ka penalitete dhe kompanitë nëse kapen
penalizohen. Ekspertët e cilësojnë këtë një emergjencë mjedisore që ndikon jo vetëm në ekosistem, por edhe në cilësinë e jetës dhe turizëm. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Lëvizja vetëvendosje ka planifikuar protesta ditën e enjte, teksa pritet edhe vendimi gjykatës kushtetuese për mandatimin nga presidenti të kandidatit të LDK-s për kryeministër Abdullah Hotit pas rrëzimit të qeverisë Kurti nga kuventi. Nesër, kur edhe përfundon afati i caktuar nga gjykata kushtetuese për pezullimin e dekretit të presidentit, i cili ka mandatuar Abdullah Hotin për kryeministër, lëvizja vetëvendosje ka paralajmëruar testin e dytë për protesta. Për këtë ka kërkuar leje edhe nga policia e Kosovës. Testi i dytë pritet të nisë nesër, kur edhe nis faza e tretë e masave lehtësuese dhe qytetarët kanë të drejtë të lëvizin nga ora 5 e mëngjesit deri në orën 21. Kreu i AK-s Ramush Haradinaj tha se në rast se gjykata vendos në favor të dekretimit të presidentit, atëherë brenda 48 orësh mund të formohet qeveria e re. Do të ishim në një situatë të quaj ashtu në zonën peng, përgjithsisht nëse gjykata vendos që vetëm i pari bën qeveri, atëherë çdo herë pas zgjedhjeve do të rrezikojmë me shku prapë në zgjedhje. LDK synon të bashkëqeverisë me vendin bashkë me AAK-n dhe Nismën, derisa lëvizja vetëvendosje kërkon zgjedhje të jashtëzakonshme. Blerta Dalloshi Berisha, tvklan Prishtinë. Zhvendosemi në Maqedoninë e Veriut, ku qeveria ka lehtësuar masat e karantinës, janë hapur bare dhe restorante, por janë hequr edhe fashat orare. Megjithatë, më shumë detaje na jep në këto momente drejt për drejt nga Tetova, kolegja e Klan Maqedonisë Xhumadie Ibrahimi. Xhumadie, të përshëndes, a ka pasur ndryshim të shifrave të prekurve pas lehtësimit të masave? Po, përshëndetje, atëherë gjatë 24 orëve të fundit kemi pasur edhe 26 raste të reja me COVID-19, ku numri i përgjithshëm i personave të diagnostifikuar me virusin korona në Maqedoninë e Veriut ka shkuar në 2039 persona. Mirë po, gati dhe e sotme ka hyrë në fuqi edhe ligji të cilin mbrëm pra e mori qeveria e Maqedonisë së Veriut për heqjen e orës policore, ndërkaq nga dita e nesërme do të fillojnë me punë sektori i hotelierisë, të gjithë restoranët dhe kafe. Mirë po, njëkohësisht ka pasur edhe reagime nga ana e sektorit të hotelierëve, pasi me rekomandim të qeverisë dhe institucionave shëndetësore, të gjithë restoranet dhe kafenet duhet të punojnë deri në orën 20. Ata thonë se kanë pasur shumë humbje dhe deri në këtë orar nuk mund që t'i kompensojnë humbjet të cilët i kanë pasur më parë. Gjithashtu pritet të merret vendimi edhe për hapjen e kufive nga data 1 qershor, ku për këtë çështje kanë angazhuar Ministrinë e Shëndetësisë që të formojë një protokoll të veçantë, ku të gjithë personat të cilët duhet të vinë në Maqedoninë e Veriut duhet të kenë të bërë testin me koronavirus edhe atë testin PCR, të i cili të jetë negativ, që më pas mos i nënshtrohen edhe karantinës shtetërore. Mirë po, në qoftë se nuk e kanë të bërë testin, atëherë duhet me automatizëm që të futen në karantinë shtetërore dhe më pas testin duhet që ta bëjnë këtu. Xhumadie, falenderoj për gjitha informacionet që solle. Një prej konkurentëve favorit të America's Got Talent është një ish i burgosur i cili është shpallur i pafajshëm vetëm pas 36 vitesh burg. Quhet Archie Williams, është 58 vjeç, me ngjyrë dhe që është dënuar për një krim të cilin nuk e kishte kryer. Archie Williams është një prej konkurentëve të America's Got Talent, por historia e tij ka prekur zemrat e publikut. Ai merr pjesë në këtë garë vetëm një vit pasi u lirua nga burgu, në të cilin kaloi 36 vite të jetës së tij për një krim që nuk e kishte kryer. Gjithçka ndodhi në vitin 1982. Një grua e bardhë u përdhunua dhe godit me thik. Ajo e identifikoi Williams në mënyrë të përsëritur si përdhënuesin e saj. Në atë kohë, një 22 vjeçar me ngjyrë i varfër nuk mund të luftonte pa drejtsinë e autoriteteve të Luizianës. Dënohet me burgim të përjetshëm.
Gjatë këtyre viteve ishte muzika që e shpëtoi nga errësira dhe nuk e lejoi të burgoste mendjen. Në 2019, me anë të ADN-s dhe gjurmëve të gishtave provohet pafajësia e tij. Sot është 58 vjeç dhe një ndër më të favorizuarit e garës. Mos lejo diellin të perëndoj, ishte mesazhi që përsolli Arçi me këngën e tij. Në Çeki, Muzeu Kombëtar ka hapur një ekspozitë të maskave mbrojtëse, duke sinjalizuar se një ditë koronavirus do të jetë histori. Tashmë simboli situatës që po kalon vendi, Muzeu Kombëtar i Çekis ka hapur një ekspozitë të maskave të fytyrës, duke sinjalizuar kështu se një ditë koronavirus do të jetë histori. Secila maske ekspozuar ka një histori personale, pasi janë përzgjedhur nga qindra të tilla të dërguara nga publiku. Në mesin e tyre është një maskë me një hartë të metrosë së Pragës, e bërë nga një adoleshent autik. Një tjetër e bërë nga një grua me këmishën që bashkëshorti kishte veshur ditën e dasmës dhe një e krijuar për të rritur ndërgjegjësimin për kancerin e vezoreve nga një organizatë jo fitimprurse. Por nuk mungojnë ato me motive popullore, fantazi argëtuese apo me ngjyrat e flamurit kombëtar. Çekia ishte nga të parat që e bëri të detyrueshme përdorimin e maskës jashtë shtëpisë. Aktualisht qeveria ka lehtësuar detyrimin e saj, por sërish çekët duhet ta vendosin në mjetet e transportit publik, institucionet publike, përfshirë muzet. Dhe këtu kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit që qëndruat me ne, ju vijoni të qëndroni me programet tona, bashkë ndajemi këtu në pauze.